Do të vjojmë të ambitemi të e aktualiteti politikë në vende, konkretisht të e zhvillimet brunda partijës demokratike, do të më bashkohet në një bised deputeti Lefter Gështenja. Mirë mbrëma, zoti Gështenja. Mirë mbrëma, faleminderit luftesën. Dua që të nisim të bised duke u fokusuar të e situata aktuale brunda partijës demokratike. Cila është ajo dhe çfarë po ndodh me përgatitjet për zgjedhje? Atëherë ndjes pasi e kisha të pamundur që sonte të isha në studio pasi jam në takime intensive në zonë. Aktualisht jam në një takim me të rinj në Librazh. Po. Ju përshëndesim. Se jam dhe në ambient në një lokal, që ju përshëndesim nga E rëndësishme është të realizojmë lidhjen e drejtë për drejtë dhe të mësojmë zhvillimet më të fundit rreth Partisë Demokratike. Pastaj pak rëndësinë ose jemi në studio apo në një komunikim virtual. Partia Demokratike është në, ashtu siç tashmë keni parë, është në patër të riorganizimit të strukturave të saj, duke qenë të gjithë, jo vetëm drejtues e qargjit, por të gjithë ekipi, të gjithë deputetët janë terren në takime intensive me jo vetëm me strukturat, por edhe me qytetarët. E kam thënë edhe për media të tjera dhe në studio të tjera që duhet një alternim. Pa ndalur protestat, pra përveç protesta në teren, në rrugë, apo në sheshe, reagim në parlament, por duhet dhe një alternim, duke qenë kontakt me qytetarët, me strukturët e partisë demokratike dhe me gjithë shqiptarët. Jo vetëm brenda Shqipërisë, por edhe jashtë sa. Ju e përmendët që në nisje. Po, mund vjoni. Nëse do thosha, çdo vot në zgjedhjet e 2025-s, çdo shqiptari është e vlefshme. Por nëse do të ndajem në focus grupe, unë do thosha dy janë focus grupet kryesore ku Partia Demokratike dhe opozita duhet të fokusohet. Kush janë? Absolutisht që puna e pandashme me strukturat, absolutisht puna e pandashme me çdo shqiptar brenda territorit, por në thosha pikat kryesore nevralgjike kam quajtur është puna intensive me diasporë dhe puna në mënyrë të veçantë me pensionistët. Pse janë të dy focus grupe? Sipas me gjithmonë. Po. Janë dy shtresa, dy focus grupe ku qeveria janë më të pakënaqur. Pasi e para, diaspora. Njerëzit në do doja që të ndalemi më në vim tek diaspora dhe tek vota e kësaj të fundit, duke lidhur edhe me zhvillimet që qarkullojnë për Partinë Demokratike, veçanërisht për atë që do tjetë drejtuesja politike e diasporës. Mund ndalemi tek pensionistët, sepse dua t'ju pyes diçka për para se zhvendosemi tek diaspora. Për pensionistët, mjafton të shohësh që sot në Shqipëri janë mbi 800.000 pensionistë të pak naqë me këtë majoratë, me këtë keq qeverisje. Mjafton të shohim pensionet e tyre që është e pa mundur të jetohet me 15.000 apo 20.000 lekë të reja, apo 150 apo 200.000 lekë të vjetra, të jetosh në një muaj, të nxirësh muajin, ndërkohë që kjo faturë do të ishte e barabartë me faturën e ilaçeve që u nevojiten pensionistëve. Secili nga ne ka një pensionist në shtëpi, një apo dy pensionistë në shtëpi dhe është lehtësisht e kuptueshme. Nëse nuk i suportojmë, nuk ndihmojmë ne apo nuk ndihmojmë fëmijët e tyre në emigrim, ata e kanë të pamundur të jetojnë apo të përballojnë koston e jetesës mujore. Pra, grupi i parë, fokus grupi i parë do të ishin pensionistët. Jo më kot, mjafton të shohësh televizion e kryeministit. Jo më kod kryeministri ka filluar tashmë të kontaktoj apo të premtoj apo ti mashtroj të shtresë. Pse? Sepse për 12 vite nuk bëri asgjë për të shtresë, për pensionistët, dhe tashmë thot të grumulloj para dhe pastaj masi të kem grumulluar para, do t'i ndaj me ju. Jo i zotëri, unë të pak në periferohem asaj çka thën vetë Rama. Rama thot ato që s'bëre për 4 vjet, nuk mund të jepet mundësia ta bësh për 8 vjet. E ka thënë, e ka deklaruar. Unë do thosha, ato që s'ke bërë për 12 vjetë, nuk je pse të kërkon të bësh për 16 vjetë. Që gjithë shkohat dhe argohet. Kjo është ideja. Pse duhet punojnë me pensionistë e shtresa më në përkëmbu. Pra, kjo është aja që ne duhet të punojnë. Çdo kolegu imë, çdo deputet, çdo drejtues partije duhet punoj me këtë shtresë, me kontakt për diqe me pensionistë. Zoti Gështenja, ju e përmëndë, që në nisje të kësaj bisede, ti referohesh propozimin që kemi bërë ne si grup parlamentar, kryetari i grupit Zoti Bardhi për pensionistët, pra ku kemi thënë që dy gjëra kërkohet, që pensionistët kanë një pension tjetër, pension vitos, ashtu siç nuk po themi që siç është në çdo vend tjetër të Evropës, por paktën
jetë një pension dinjitos. Nuk mundet që pensioni një pensionist shqiptar jetë në mëskasot asme këto vëndet e Balkanik, pra, asme këto fqin që kemi në Vërdal, qof me Kosovën apo qof me Macedoninë. Kjo është e patolerushme, që që kjo duhet jetë, kjo duhet jetë fokus grupi i parë, kur ne duhet të fokusohemi dhe ne duhet jemi çdo ditë me këto njerëz. Në fakt, zoti Gështenja, ju e nisët bisedon duke thënë që ndodheni në takime me qytetarë, që do të thotë ka nisur fushatën Partia Demokratike apo jo. Por përveç saj, nëse më lejon, ju përshëndes nga takimin të ndjes për efekt kamerës. E kuptoj, përshëndesim edhe ne qytetarë që janë pranishëm. Por, ndërkohë, duket paksa paradoksale, zoti Gështenja, sepse nga një ran kërkoni krimin e qeverie teknike pa ramën kryeministër për të hyrë në zgjedhje dhe nga ana tjetër ka nisur fushata. Do të ketë hyrje në këto zgjedhje edhe nëse rama nuk i përgjigjet kërkesës tuaj për qeverie teknike pa të si kryeministër? Nuk kemi arritur tek pika e qeverisë teknike, po diskutojmë kush janë problematikat dhe ku duhet të fokusohemi ne, kush duhet të jetë strategjia, kush është strategjia e Partisë Demokratike dhe opozitës. Pa tjetër që një ndër pikat e kësaj strategjie është qeveria teknike. Pse qeveria teknike? Është krejtësisht e pakuptueshme që mjafton të referohemi qoftë faktori ndërkombëtar, qoftë organizata ndërkombëtare, qoftë SBE Ilirit, paktën nga 2013 deri në 2023-in, qeveria shqiptare që ka drejtuar këto procese zgjedhore, pra kjo majorancë, ka bërë regres dhe jo progres në drejtim të zgjedhjeve elektorale, qofshin këto lokale apo qendrore. Pra jemi një vend që kemi bërë regres, pra është përkeqësuar në vend që kjo majorancë, apo kushdo qeveri që ishte, do duhet bënde progres nga 2013 ka bërë hapa pas. Kjo, këtë nuk e thotë Lefteri, nuk e thotë opozita, nuk e thotë PD-ja, por e thotë të gjitha materialet, i gjithë faktorin ndërkombëtar fletë për këtë. Qoftë ose bëhet diri, gjithkush ka thënë që po, ka mangësi, duhet një reformë e rezgjedhore, duhet plotësohen disa gjëra, 1, 2, 3, 4. Pra, gjëra që nëse ne duam të shkojmë zgjidhje, 2025-ën, jemi vend kandidat, jemi vend në mes Evropës. Dhe ndjes po, është e turshme që në 2025-ën, për te politikës, e lën politikën, është e turshme që në 2025-ën, ne diskutojmë akoma, do kemi zgjidhje lira apo jo. Pra, kemi kaq vite, kemi 30 sa vjet në thojza demokraci, dhe akoma diskutohet, a kemi zgjidhje lira e ndeshme apo jo. Unë mendoj që është koha sot, me qenë se Rama thot jam i fuqishëm, kjo majorancë sot, unë e kam sigur dhe i mandat. Çto keq që ka, cili është problemi i kësaj majorancë që të shkojmë në një qeveri asnjëanse. Dikush thot qeveri teknike, unë do të thosha një qeveri transitore. Mjafton që kemi një arbitër për të proces zgjedhor. Po nëse Rama nuk pranon krimin e kësaj qeverie pa të si kryeministër, do të shkoni ju në zgjedhje? Ja një sekond. Nuk di ku është problemi. Pse Rama duhet të ketë frikë nga kjo? Një qeveri teknike, transitore apo asnjëanse. Një qeveri e cila duhet garantojë për herë të parë zgjedhje të ndeshme. Dhe pse jo mos bëhet një ndryshim kushtetues në mënyrë që Shqipëria si vend kandidat për në Europë, kjo t'i vlej deri në momentin që Shqipëria do të futet në bashkimin evropian. Pra të kemi palët, kemi besim në njëra tjetra. Tashmë është e vërtetuar, është e treguar që kjo majorancë nuk di të bëjë zgjidhje lira. Po doni përsërisë fakte dhe prova sa të doni, ja, që ne kemi dënuar. Nuk dua që drejthemi në ripërsëritje, meqense edhe kohën e kemi limituar për të vijuar me të tjera çështje. Edhe absolutisht edhe për ju dhe për opinionin publik dhe për çdo shqiptar, tashmë është e qartë që kjo majorancë nuk din të bëjë zgjidhje lira. A mundet të qeverisit Shqipëria nga një qeveri që nuk respekton votën? Mund të them që jo. Kjo është arsyeja që ne kërkojmë një qeveri teknike, një qeveri transitore, për të patur një proces real, një garë real në 2025-ën. Zoti Gështenja, dua të rikthehemi tashmë tek ajo që ju e nisë, tek diaspora që e cilësoni si një ndër dy fokus grupet më të rëndësishme ku duhet të fokusohet opozita. Berisha thuhet se do të firmo si drejtuese politike për diasporën zonjën Josefina Topalli. Çfarë është bërë deri më tani dhe sa takime janë organizuar me shqiptarët që jetojnë jashtë vendit? Atëherë unë nuk e kam të informacion, gjithsesi, kjo është vendimarrje e leadershipit partisë. Unë personalisht me iniciativë time personale kam realizuar takime në Londër para pak ditësh, nga ku kam marrë energji dhe mbështetje maksimale që dhe besim absolut që
kjo majorantë rëzohet nëse punojnë gjithë. Diaspora me zipret, kontaktet, pra është një kontakt i domosdoshëm, i nevojshëm që ne të jemi në kontakt me diasporën për të punuar në mënyrë nëse duam që vërtet kjo majorantë të largohet. Kemi nesër një qeveri të shqiptarëve. A keni realizuar ju sondazhe të ndryshme me emigrantët të cilët jetojnë në vendet caktuara të botës dhe sa prej tyre janë identifikuar? Atëherë nuk kam sondazhe për këtë, nuk kam bërë personalisht sondazhe. Jo, flas si forcë politike, si Parti Demokratike në këtë rast, ju personalisht. Unë di të them që një pjesë e konsiderueshme e shqiptarëve që janë në emigrim, që janë larguar të paktën, janë gati 1 milion shqiptarë që janë larguar në këto 12 vite këtë qeverisje, janë kundër kësaj majorance. Dhe ky grup, ky shtresë duhet realisht duhet të kontaktohet nga opozita, nga Partia Demokratike në mënyrë që të kthehet në votë pozitive, të kthehet në votë për PD-n dhe për opozitën. A mendoni se ky komunikim duhet të nisë sa më shpejt, duke marrë parasysh nga ana tjetër kryeministri Rama është duke realizuar takime drejt për drejta, ishte në Shtetet e Bashkuara, do të jetë tashmë në Selanik. Nëse doni të jemi drejt për drejtë dhe i sinqert, këto takime janë vonuara. E kam thënë dhe herë tjetër, e kam thënë për umet drejtuese të partisë që ne duhet kishim filluar me këto dy grupe, me diasporën dhe me pensionistët. Janë dy hapa, janë votat të, jo se votat tjera s'kan vlerë, absolutisht çdo vot ka vlerë me çdo shqiptar brenda dhe asnjë vend duhet punuar, por këto janë dy fokus grupet ku cilët ne duhet fokusohemi si Parti Demokratike dhe si opozitë. Vota diasporës është shumë rëndësishme. Për më tepër, në disa qarqe, siç është qarku ku unë jam deputet, qarku Elbasanit, do të jetë vot vendimarrëse për numrin e kandidatëve, për numrin e deputetëve që do të dalin. Jan disa qarqe që janë realisht ndikohen nga impakti që do ketë vota diasporës. Se nuk mund të flas për qarqe pasaj si që janë të paracaktuara, siç mund të jetë Gjirokastra apo Kuksi apo një qarq tjetër, që nuk ka në impakt si do të jetë, por janë disa qarqe, si që është Elbasani, Thiri, Tirana, apo Shkodra, janë qarqe që të cilat rezultatet e zgjedhjeve të kaluara kanë treguar që ka nevojë dhe vota diasporës do të jetë decisive. Ndërkohë doja t'ju merrja edhe një koment për takimet të cilat është duke realizuar kryeministri Rama. Ishte në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, nesër do të jetë në Selanik. Si ishini këto takime të cilat po zhvillohen nga kryeministri? Nëse kryeministri do të kishte të garantuar të sigurt, ashtu siç ka thënë që e kanë të sigurt mandatin e katërt, ai nuk kishte arsye të bënte këtë lëvizje, qoftë takimet me pensionistë apo takimet me diasporën. Ai nuk ndjehej i sigurt dhe kërkon që të tërheqë nga vota e diasporës. Por besoj që shqiptarët e diasporës, por jo vetëm, janë aq të zgjuar sa që të përcaktojnë, të vendosin, të keni vendimarrje për votën se kë duhet votojnë. Do të vazhdojnë të japin pushtetin gjithë pushtetshëm një njeriu që ka që kërkon mandat 4 apo do të ja besojnë të opozitës. Unë jam i bindur i sigurt që diaspora do t'ja besoj votën opozitës. Përveç fushatës, dua të ndalemi po ashtu edhe tek një tjetër aksion të cilin ka ndërmarr opozita, i quajtur ndryshe mosbindje civile. Si do të vijoj ky aksion dhe mbi të gjitha si do të vijoj mosbindja civile? Cili është hapi i radhës? Sot ne pam protestën në Shkodër si një hap i mosbindjes civile për ngjarjen e fundit. Çfarë do të ndodhë në vijim? Çfarë nismash do të ndërmerrni sa afërmi? Atëherë, jo pa qëllim e thashë që Partia Demokratike dhe opozita do duhet të vazhdoj, jo vetëm me protesta, pra për të ardhur te kjo që ju thatë mosbindja civile, por do të jetë alternuar. Edhe me takime, pra ne nuk duhet të fokusohemi apo të përqendrohemi vetëm te protestat. Qofshin këto në parlament, apo në sheshe, apo në rrugë. Ne duhet pa tjetër veç protestat të alternohemi me pjesën tjetër. Që do thotë, qofë me artimin e programit që nuk duhet vonohemi, nuk duhet humbasim kohë për artimin e një programi, sepse zgjedhjet e ardhshme janë shumë shpejt, ne themi në fillim 2025-s, por janë shumë shpejt, për mua janë pas pak javësh, për mua, pa. Pra muajt janë javë, pra duhet mos fumbasim asnjë minutë, asnjë sekondë kohë, por gjithashtu ne duhet jemi gjithë në terren për në komunikim me qytetarët, me shqiptarët, jo vetëm brenda kufive, por edhe jashtë kufive. Kam edhe një pyetje të fundit të zoti Gështenja. Sa premton Partia Demokratike në këto zgjedhje? Nëse kujtojmë kemi kryetarin e Partisë Demokratike zotin Berisha në rreth shtëpie dhe nga ana tjetër një aleat opozitar siç është zoti Meta në arrest me burg.
Ajo që duhet kuptoj kjo majorancë kryeministrit Edi Rama, duhet kuptoj që këtë opozit, Partinë Demokratike dhe gjithë opozitën do ta ketë përballë. Dhe për këtë nuk ka asnjë dyshimi. Do të jemi përballë, përballë në parlament, përballë në rrugë, përballë në sheshe, përballë në terren. Përballë, përballë, përballë kësaj qeverie. Nuk tërhiqemi deri në largimin e kësaj majorancë. Unë ju falenderoj zoti Gështenja për të bisedën e cilën ne kemi realizuar së bashku. Faleminderit ju dhe përshëndetje.